Kompania ruse Rosatom është pranë përfundimit të centralit të parë bërthamor të Turqisë dhe Ankaraja thotë se ka plane për ndërtimin e një centrali të dytë bërthamor, po me teknologjinë e Rusisë. Ndërsa shtohen sanksionet e qeverive perëndimore ndaj Rusisë, analistët thonë se energjia bërthamore është çelësi që Moska të shmangë izolimin financiar. Rosatom is not only in Turkey. Rosatomi nuk gjendet vetëm në Turqi, janë edhe në Hungari, Finland, Egjipt dhe Arabi Saudite dhe duan që të dalë me sukses projekti në Turqi që të shërbej si shembull për të tjerët. Prandaj Putini do t'i bëjë trysni maksimale Erdoganit, thot zoti Oguçu. Stacioni bërthamor në Akuyu është bërë një simbol i rëndësishëm i marrëdhënies në rritje mes presidentit turk Recep Tayyip Erdogan dhe homologut të tij rus Vladimir Putin. Ankaraja është e vendosur që ta ulë ndërvarsin e saj nga energjia importuar, dhe analistët thonë se nuk ka shumë alternativa përveç Rusisë, vendi vetëm që është i gatshëm ta financojë këtë projekt për 20 miliard dollarësh. The problem is the West is not prepared to bring finance to Turkey. Problemi është se Perëndimi nuk është gati të investojë në Turqi, pra do të ishim më së të kënaqur që kompani japoneze, evropiane apo amerikane të ndërtonin apo të ndihmonin për ndërtimin e infrastrukturës energjetike të Turqisë, përfshirë atë bërthamore, por ata nuk janë të gatshëm të financojnë projekte të tilla madhore, thot zoti Rende. They're not prepared to bring to finance such major projects. Megjithatë, ekspertët po ngrenë pikpyetjen ndaj vendimit për të rritur ndërvarsinë e Turqisë nga energjia ruse. Turkey depends heavily on Russia for natural gas, somehow in also Turqia mbështetet së tepërmi tek Rusia për gazin natyror, naftën e papërpunuar, qymërgurin dhe produktet e tjera petrokimike. Dhe politikisht është një marrëdhënie goxha e ngrohtë. Nuk është ide e mirë rikthimi tek ndërvarësia nga Rusia me këto centrale bërthamore, pasi sot mund të kesh miqësi me Putinin, por zoti e di se ç'do të ndodh pas 2 apo 3 viteve, thot zoti Oguçu. God knows what might happen down the road 2 years, 3 years later. Ankaraja ka filluar gjithashtu bisedime me Kinën dhe Korenë e Jugut për ndërtimin e një reaktori të tretë. Analistët thonë se për Kinën një projekt i tillë do të përputhej me strategjinë e re të Pekinit për të mbështetur projekte të mëdha infrastrukturore. Strategjia e ndryshuar është që të investohet në energjinë e gjelbër dhe nënkuptoj me këtë energji të rinovueshme. Kinezët janë shumë aktiv në këtë drejtim, apo jo? Kompanitë kineze janë bërë vërtet shumë konkurruese. Nëse realizohet, do të ishte një ndër investimet më të rëndësishme kineze, jo vetëm në Turqi, por mendoj edhe në rajon, thot zonja Ungor. Por analistët paralajmërojnë se aleatët perëndimor të Turqisë do të shqetësohen nga angazhimi afatgjatë i Ankaras me projekte të mëdha energjetike të Rusisë dhe Kinës, ndërsa vazhdojnë tensionet me Moskën dhe Pekinin.